E aqui no Pitagodim, temi artistët e rinjë të estradës profesioniste të qytetit Elbasanit, të cilët edhe vjetë debutuan me sukses dhe u dorë tërkitën nga spektatori dhe telespektatori. Sigurisht të pjesa që keni përgatitur, e keni posaçërisht sonte për këtë natë bukur, apo jo? Fillimisht tani, pa ju përgjigjur, mendoj të prezentohemi njërë, bashkë me kolegët që debutojmë së bashku në teatrin Skanda. Do ishte bukur, më takon dhe mua, me gjitha të, urdhëroni? Ska zgjë. Artan Gjevori, Anila Golemi dhe Leonard Kombaj. Ti gëzoni? Tani, përsa e përket materialit që kemi sonte, nuk e kemi përgatitur posaçërisht, por kemi shkëputur nga një shfaqje që po përgatisim vetë ne, një bashkëpunim artistësh të rinj, aktor, kompozitor, koreograf, skenograf, dhe të gjithë së bashku me synimin për të nënvizuar idenë e talenteve të reja që trokasin çdo çast, çdo ditë në portën e botës së artit. Po, le të shtojmë diçka për të nënvizuar më saktë idenë e Nadit, më mirë domethënë. Deja citoj disa nga vargjet që ne kemi futur në fillim të shfaqjes. Vargjet të cilat domethënë talenti i ri gjithmonë kur del për herë të parë në skenë i ka parasysh. Por po qesë përpjekën ta shkojnë kot. Edhe gjithë mundi ynë për vetës që bëndë dhëtë, atëre e kini në zemër pakës dëshirë. Edhe po zdojë të rokitët, në falni, miqë të mirë. Atëre, juftojmë në podium, ju lutem një duar të rokitje për artistët e rinjë. Faleminderit. Ora 7:10. Një vajzë shkon me vonesë në punë në orën 7:10. Po pse me vonesë, me vajzë, ora 7:10? E dini si është puna, zoti drejtor? Rrugës kur po vija, po më ndiqte një djalë. Mirë, hyr. Po prit njerëz ti? Po ty nga që të ndite e djali duhet vije në 7:10, edhe jo në 7:10. E po. A i djali po më ndishte shumë nga dal. Një besimtar pyet Zotin. O Zot, sa jam për ty 1000 vjet? Një sekund. Po 1000 dolar? 100 dark. Me jep 1000 dolar. Për di sekund. Disa të pasur tek po ktheheshi nga pylli pan një bari. E djema, argëtomi pak duke tallur atë bariun atje. Bariu i kuptoi. Ej bari, sa kokë dele ke? E ke për të bardhat apo për të zezat? Për bardhat. 10 kokë. Po të zeza? 10. Po mirë, sa litra qumësh ndër nga delet? E ke për të bardhat apo për të zezat? Ja për të zezat. 3 litra. Po të bardhat? 3. Po mirë, ku di janë delet? E ke për të bardhat apo për të zezat? Po që ke që i ndamë, dhe të bardhat veç, zezat veç. Po të bardhat janë të mjetë. Po të zezat? Të mjetë. Dy shoqe e bisedojnë me njëra tjetër. Moj, ta shprehu dashurin Tomi? Dje. Po? Më ftoj në shtëpinë e ti për të parë katalogun. Me siguri katalogu ishte loja, e? Ashtu kujtova dhe unë, po. A i poshtri me gjithmonë katalogun më tregoj. Kemi disa loj gënjeshtrash. Është aje që gënjen se është rritur mirë. Kështu gënjem të gjithë. Është aje që gënjen për të kënaqur të tjerët. Aje është artist. Është aje që gënjen kot për qejf. Aje është gënjeshtar. Është aje që gënjen për interes. Aje është i trash. Është aje që gënjen për detyr. Aje është politikan. Dhe është aje që gënjen femrat. Urdhëro. Aje që gënjen femrat. Aje është gënjen farë. Një i shëntuar, tha. Unë kam qenë i bukur, po më ngatruan maternitet. Ja se çfarë ndodhi te një zotrie. Dita e parë. E Bushko, ç'kemi, mire? Mirë. Dita e dytë. Bushko, mire? Mirë. Po ajo ditë në darkë. Moj grua,
Ç'është njëri më, po më takon rrugës dhe më thot buçko ç'kemi. Maskarej, mos ja vërej dashur. Dita e tretë. E buçko, mirë, e? Mirë. Je bërë spionë, e? Dy të papun para një gradaceli. Po e gjete, çfarë ndryshimi ka i që hidhet nga kati 15 me atë që hidhet nga kati i parë? Nuk e di. Ta them unë. Ai që hidhet nga kati 15. Po ai nga kati i parë? Dy zotrinj takohen rrugës. Ç'kemi? Mirë. Si jeni? Mirë, si e kanë vetë mirë? Mirë. Takova dje gruan tuaj në rrugë. Shumë e zgjuar. Po si e ka dhe humor? Po po, më tregoj një shaka, që është aq shumë sa që rash nga krevati. Pronari kap në zyrë sekretarin, duke u puthur me sekretaren. Çfarë bëni more? Po pse more për këtë punë ju paguajon ju? Këtë punë e bëjmë falë, zotri. Ai i thot ati. Ti gjo këtu, gruaja jote. Po. Po na të rëtho. Mësuesja, pasi këndon bashkë me nxënësit, u thot. Bravo! Tani më thoni, cili nga ju e ka prindin muzikant? Fëmijët nga kënaqësia filluan të gënjejnë. Babi im është kompozitor, po ju ti? Babi im është dirigent, po ju ti? Ba, edhe mami edhe babi këndojnë. Po ju ti? Babi im është instrumentist. Ku ti bie? I bie bilbilit kur kalojnë makinat.